A e dini se çfarë është sindroma e celularit? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Celulari është bërë i domosdoshëm për të gjithë dhe tashmë përveç telefonatave ka edhe përdorime të tjera. Përveç që na lehtëson, sipas ekspertëve, ka shkaktuar edhe një sindrom të çuditshme që mund ta keni edhe ju. Sipas studiuesve, telefonat celular kanë shkaktuar një sindrom të re të quajtur phantom ringing. Nëse ju duket sikur po ju bie telefoni juaj, atëherë vuani nga kjo simptom. Në fakt, ky është vetëm një iluzion i mendjes suaj dhe kjo është arsyeja pse ju e kontrolloni atë në mënyrë të përsëritur. Ju mund ta dëgjoni atë të quajtur ringzieti, një term i krijuar nga psikologu David Laramie dhe i lidhur me sindromën e dridhjeve të rreme të celularit, ndjenjen e gabuar që telefoni juaj po vibron kur është në xhep.